Albano, eksponenti i kërkuarit special. E kemi sjell nga larg me avion. Vendi, më fal. Urdhro. Një sekond. Po. Urdhro apo po tash? Po urdhro. Dhe urdhro. Do po urdhro. Do juli dy fjalë. Jo, mos do thosh ti dy fjalë. Do thot juli dy fjalë. Do thosh ti dy fjalë. Do thot juli dy fjalë. Do thot Albano se ne kemi ndeshje me Spanjën dhe duam një dorë tokitje për ekipin ton kombëtar se Gati, shikoj që bimi të bukur fare. Kush i mban mend ata tifozat e Islandës? Në evropian që ishi kështu. Pit. Pse do ta filmoj këtë rast? Kështu, a që rritet avash avash. Gati po gjithë. Gati. Gati, a jeni gati mo? Gati. Pit. Mo mos fillo para kohë, ndize. Ja, një sekond. Një sekond, tulen dhe dy gocat. Si janë dy goca, ashtë i qumi gocë. Gati? Ja, një sekund. Qojni, bajni duar që t'jemi brënda. Prit, se do t'anoqojmë, prit. Kujdese, jemi qiksi live, jemi live. Jemi live, dhe gjejmë live Facebook, hajt. Gati? Atër. Prit, pëtë lese, mbaj fjallimin. Gati. Jemi këtu me stafin e me spektatorët e Dykslës dhe do bëjmë hu të gjithë që i kanë duart, gati gjithë. Për Shqiprinë. Gati. As ju vjen torbi. Ai bëra të tonë, Shqipëri etnike. Shqipëri etnike. O sa mi me qenë shqiptar, ohe. Ohe. O sa mi me qenë shqiptar, ohe. Ohe. O, ta mi t'njerë mi gjithë mund nga 100 mil lek, ohe! Ta shi procedohet, i vazhdo qatishtë. Okej, mjafton. Ne kemi dhe një të mirë, duke qenë se sot është e shtunë, dhe më thënë, apo është e martë, martë apo e shtunë? Sot është e shtunë, po jemi të martë. Po qenë se mundet Shqipëria e presi, po Shqipëria të fitoj, apo jo? Po, po, pa tjetër. Në teze salën, vazhdo. Falem dhejë që. Sala, një të rëkili për mua, për Renat Albanos. Se mos dali barazim, po isoj është fitore, është e kuptuar. Jo, nuk të dëgjuan. Tha Edi një duart rokitje për Edi, tha për Rinatin tim. Jemi. Ate, është momenti i të kuare speciale, ajo është me lek të madh, me trup të madh. Me lek të madh, me trup të madh. Po pra, do bëdoj, gjithë shka e ka të madhe. është pasporte. Zonja Zotri, vjen e ftuar speciale në apartamentin 2XL, Genta Ismaili! Genta, një nga se regjizori madh filmash dhe ti ke nevoj për klipin e hitit tënë. Genta, si e? Përshëndetje. Më falë se sa po bëm një këshu, një live me spektatorin tonë. Oh, si e një, a jeni mirë? Albano, ti e shef i zërit. Vajza paguan mirë. Zotri regjisor, unë kam nevojt për ta bërë një klip të ri dhe kam da menjë që ta bëj të këti. Lekët i kam, tekstin e kam e veti, këtu jam unë gjithë, jam shumë gati, të fillojmë. Mirë, i sekund. Më falë, ke si e lekët me vete? Pa. A, tjerë një gjë, do bësh një klip apo jo? A klipet janë ato filminit me ka 3 minuta? Ma e klip o lemë, po se do mere me gjërat vogla unë të shi. Po patën e filmin ja 6 orë, ta bëjën ja 6 orë film. Po kështu nuk merë e mund tjerë. Dhe gjo vlajë, kështu e kanë ta regjizorët e më dhejnë. Kanë shumë fëndë, kupton? Dhe gjo do ta bëjmë, se qënge gocë e keqë, qënge gocë a vajzë, edhe pos ta bëri a i ta bëjë unë, qëketi. Po ku që ti? Unë jam a i që i audio, sa unë jam a i që mbaj mikrofonë. Aha. Më falë, Albano, kamunci. Atëherë, e dashur, Genta ishit ju, apo jo? Pa. Genta. Flokët i keni water resist? No, se bësha ka përqesh. Qa ka përqesh? Jam regjizori madhë në këtu. Ky është regjizori madhë, ky është... Jam a i zërit i madhë. Bumist i madhë. I madhë. Si bumë që. Dhe juve, mund të shikoj pak tekstin e këngës. Keni atë tekstin e këngës, që lutem? Po, këtu e kam. Po, e da, të shikoj pak tekstin e këngës tu. Një sekund, sa da shovi regjizori, është regjizori madhër, mos të shifë shu. Pas këni 18 faqe tekst këngë. Për 25 vepra në kino studio, e, këtë shikoj. 25 dokumentar ka. 25 këni. Po, qaj gjithë. Qa po bëmë? Po i stelë bërë kështë i ke bërë 25 dokumentarë kino studio. Kam bërë. Dhe se dini gjotë që jemi në rol gjasme dhe po duartë rëkasi sigur i ke bërë ti si jullë, vërtet. Musë kam bërë asë një. Jo po mi në regu. Atër, do t'a bëjmë, më falë një ka rënë pak kufja këtu. Do t'a bëjmë, mere qikat e bumin shpet, do fillojmë videoklipin, do t'a gjërojmë me celularë.
Sepse nuk përdorim kamera në ditët e sot. Kjo stis zërin. Kjo po... është për të hequr zhurmat, kjo pjesa sipër. Aha. Po në klip nuk kemi nevojë për audio. S'ke nevojë për në klip për audio? Jo. Po si është libe? Po mirë, ta marrim, ta regjistrojmë, ta kemi. Po jo, më se s'kemi nevojë për audio në klip, nuk ka nevojë. Po mos bëksh për 200 mijë lekë derbati, marr dhe un rrogën timin. Mirë, atëri kot, po e ristoj, atëri kot. Mirë, lekët s'është problem, okay, lëshoj lekët. Do i bëjmë, domethënë. Do ta bëjmë patjetër, patjetër. Do bëjmë patjetër klip. Atëherë. Gëzohem shumë. Gëzohem mirë, si jeni? Un jam Juli, regjisor i mas. Ky është Albano Bumçi. Albano Bumçi. Po. Maj Bumçi. Atëherë, e dashur Genta, a mund ta thoni dy fjalë që do bëmë? Po provoj zëri. Një sekondë tash të rrezëm rapo jo. Ka mundsi lutem? Atëherë, kemi filluar akoma klipin. Dua të di nga juve Genta, kush është si thosh pasazhi më me rëndësi që keni ju te klipi që aty ti më shojm fort të sajojm pra një histori aty brenda atij pasazhi. Do ta këndoj pa këngën. Ha. Po. Bitches, kjo është nata, dëri donë ti me këty. Squat baby, girl. Fali, se këfe, bëjde njërë, sa të marim dy bira, ta shenë të mamë. Ta bërë ti në klab, ta mamë. Edhe njërë, Albano të lutem. Atire, si ishte bitches? Bitches, kjo është nata. Stop, kjo është një tekst me një përmbajtje të thellë, të rëndë sociale. E di. Pra, bitches, është si grush. Është bitches. E grush, bravo. Po, bitches, kjo është nata. Po, kur ta regjistrojmë, mos e thua atë bitches me bë të fortë. Zbute pak bën. E kupton, bëhet si p. Bitches. Po, atëherë djalë nuk djalë bitches, është bitches. Po, bitches i thon pjeshkve, nuk ka problem. Albano, mos hanga. E heki fa... Jo, do ta bëjmë kështu. Atëherë, ti do vish. Atëherë, më dëgjo mua. Bitches është nata, si ishte pastaj? Dirty don't ti me kësy. Dirty është... Dirty don't ti me kësy. Dirty mërë dirty dumne me kësy. Ashtë momenti kur ti dirty don't me kësy. Do me thë... Dirty, kjo është. Po jesë, së ta bëjmë ashtu. Profesor, thot dirty, për shumë, ke vajtë në palestër, femra je bërë qullë në djesë, banë e raqën, dhe ashtu slash, vete kërcen dirty në disko, dhe qelë disko. Pra ndaj vinë di klap e tonë e raqën, se kërcen që dirty. Atër, Genta, më shikon mua me vëmëndi, atër, do e bëjmë shumë. E fap, kjetë, bitches, ma fut me grusht, shoqëris, pra. Shoqëris, jo mu, se... Unë me ndoja që ty ta fut. Jo mu. Okej. Ma fut mua, s'ka problem, jam mazokist. Okej. Du t'ja fut s'ti grusht. Jo, prit, grusht, pra, bitches, e shumë, pasaj, dërti du me ty. D'akord? Si dërti du me kësy, po nuk bën asho dërti du me kësy. Po dërti... Si kjo nuk është dërti. Albano, të lukë. Po më rrëjë gjistroj zërin unë? Jo, s'kemi filluar akoma. Gati, vazhdojmë këtu, jemi këtu, ta provojmë? Jo, tani jo. Pse? Po prit, ta provojmë njërë vetëm, se vëndali shumë bukur? Okej. Atjerë, bravo, Albano, bravo. Atjerë, prit, njëse këllash mërë kamerën se njërë gjistroj me të celular, ka i koha kamerave. Okej. Atjerë, vazhdojmë, prit, po s'kam thënë aksion, moj vajz. Po e ku jeni mësuar këshu? Vjen keq tash. Vazhdojmë. Atëherë, prit. Ka pyet, ka motor. Prit, po firmoj vetëm. Prit, u! Prit lokët tash. U vrave! Prit se ti regulloj flokët pas. Atëherë, Genta. Atëherë. Hyn, pozicionohesh, bitches, dirty. Dakord? Bitches. Dakor? Po me thonë të hy në skem bitches dërti bleh. Po mi, diçka tjil, dakor? Atjer, pasaj dalite. Po të jetë jashu si qenë të ti më pa? Po, do vish dhjetë e kjo kushja këtu, dakor? Aty, okej. Okay. Do vazhdojnë që gjela shun hekër tek, e pra? Albano, qëci, qëci, qëci. Aksion! Jo, më jo, jo! Qëci. Qëci, ju lutem. Aksion. Jo, o ti debil, aksion themun. Po veti ishe 10 shokës, ma leta them njerë, unë o buri dhe. Jam lodhën shumë. Ma bërë e këtu. Do ta themun. Mirë. Gati, Genta. Po. Për qëndrim. Prit një moment. Qëtësi, regullojnë flokot. Oke. Albano, motor. Ka. Ashtë. Ty i piktur lep. Aksion. Aksion. Dëri dënë ti me këtë ju bëqës, fa, lojën po të manë, Squat baby, girl. Squat baby. Një sekundë, Mua do të më gjirosh, dhe ti do t'jesh në klip t'i. Po jo më në klipet e t'gjidhe jam dhe unë aty.
Po si edhe ti, po, po si kjo është klipi im, jo jote. Po si isha unë, që problem, po kush do të bëj klipin? Shiko, unë e dua një klip të papama, kupton? Pa, i papama, shko, ku ki pa njerë, ty regjisorin me një klip? Ku shi papam? Unë baj këtë, të dëgjoj si rezemra. Na falj, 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 të fillojmë edhe njerë të lutem? Edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë. Unë nuk nuk e dua regjisorin të jetë në klip. Regjisori është regjisor. Nuk do dalë, nuk do dalë. Dile klip t'i gotës. Zdogo ka me t'i vetë. Atëherë, një dorë të kitje për Gendën, kujdes. Atëherë, prit se mu fikë kjo dreqë, se o të mra bateria dhe një, edhe një dupër kemi. Atëherë, vazhdojmë. Gati, qetësi, motor, ka. Aksion. A fa aksion? Jo, sot aksion bë klipin. Aha, okej. Po nuk të kuptova mirë. Genta, edhe njerë t'lutem, edhe njerë t'lutem. Qyqa, desh në vrave t'banë. Po nuk u përqen këj kandi këtua, mund t'a bëjmë në krevet, ose... Do t'a bëjmë në krevat. Okej, në krevat. Në krevat i gjithë dynjaja. Në krevat. Hajde. Val, do t'i fikim dritat? Hajde në krevat. Po si thua, ti e regjisori. Albano, hyp lart dhe mbaja hala. Po unë të jemi rrëvat, jo ti. Hyp lart, hyp lart. Po edhe kjo të hy në videoklipin të mbaja? Jo, vetëm ti. Të dalim videoklipin të ndë, ke për ndërti. Vazhdojmë, atër, gati. Okej. Kujdes, qetësi. Avash. Kujdes se delbumi. Gati. Ha, motor. Aksion! Gjeri gjanti me kësysh, po kjo më pengon mua, po hike atje. O Albano, të lutem. Edhe njëherë, motor! Aksion! Gjeri gjanti me kësysh, së qapë... Gjate këtë skenë, se eshe bugur, gjate! Squat baby! Po heke po këtë mikrofon, se... Kalojnë të squat! Filo squatet! Oke. Squat baby! Ishe fustani, se djerësite, ishe! Squat baby! Squat baby girl, okej. Atëherë, shiko, ja këto janë, paka shumë, kjo është klipin, në qose... Atëherë, klipin e keni gati për dyku... Do me fjetë? Jo. Atëherë... Fjetë e të rinë me të koka, sa të marrosh punë. Ta shi, kaq është klipi, do me thënë, besoj se je e knaqër, apo jo? Jo, në fakt nuk jam e knaqër as pak, sepse unë duam më shumë skena se sa një ose dy. Ne nuk e kemi filluar akoma klipin. Po, kaq është klipi me? Po jo, ma me duaj një klip të papam. Êshtë dysat? Je për të qeshur. Vjen për qeshur? Shiko, o regjisor. Qa keni po luja të Roza Rozina, vazhdoni. Stop, ajde, urdo. Të ulim edhe të bizetojnë? Fol. Oke, atëherë, unë e dua më shumë skena, më shumë gjëra. Kaq po të qeshur? Kaq po të qeshur? Zonjush Genta, ti japështi mëndi ati 25 vjetë në kino studio. He! 25 vepra, e ditë qa dokumentarës ka bëraj, e ka bërë dokumentarin kur pirë të shokur Amiza, aji e ka bërë. I ka ndëjnë aty me kapë, e sa i doli një të mamë. Dë gjo, Genta, nëse nuk të përqenë videoklipi, të kthej lekët dhe shko bëjë ku duash. Ja, ka që përthen, i do lekët. Jo, se ne kemi filluar klipin, në gjovë se filloj një klip tjetër, atëherë është koha, nuk kam ko. Ja, s'bëjmë klip tjetër, ka që kishim, s'ka më bateri kamë. Jo, dhe leke që të dha, po deshet... Zotri regjisor, kam premtuar publiku tim që në këtë datë do të nëzjeri unë klipin tim të ri, do me thonë edhe një javë dit, kam për të nëzjerë klipin të ri. Edhe javë, ja pra ku ke klipin, edhe javë, 30 sekunda klip bëllësh. Leke që morë, mos a jep, po deshet i shpje me klerin, t'japim shu, t'japim shu domate patëgjane nga batë. Kaqesh. Po pëse ti fletë kaqë shumë? Më falë, a ka mundë si urdo ti vajz, urdo legët dhe shko bëjë klipin ku të dush, urdo. Në qo se s'peqe këtë klipi, urdo. Hec! Këto legët maj ti. Prit aty, prit. Edhe mos t'i folë që gotave t'uja, more vetë. Zërëja dhe zëtëri, kishit me lajësin të shioni dhe Genta Ismailin në një interpretim të improvizuar bashkë me Albanën dhe Julin.